Ja dorëm të libër Edi Luarastit, aktore së madhe, me rastin 75 vitorit të lindjes që ajo e kaloi. Jam munduar shumë për të trajtuar në këtë libër si autore dashurinë, dramën e jetës dhe të skenës të Edi Luarastit. Nuk ka shumë rëndësi se sa ka qenë madhështia e tyre që në fakt ka qenë, po e rëndësishme është që këta janë njerëzit që ndërtuan teatrin shqiptar. Kam një dosje të madhe me rrëfimet e Edit, sigurisht nuk janë të gjitha aty ndoshta në një botim të dytë, por unë them se esenca ka dalë. Si fëmijë, shikoja një grua ndryshe nga koha që edhe unë jetoja, sepse unë jam shumë i vogël, por një gjë të bukur, një gjë ndryshe, një gjë avantgard, një që te kalonte, që prishte rregullat e kohës, edhe ai nishani i saj karakteristik. E dashur Edi, e shohim televizionin shqiptar në orët e vona të mbrëmjes, edhe ju shiqonin. E ushim zërin dhe e qiqim një qarshaf që mos shihet antena e kthyer nga Shqipëria. Pjesë e madhe besoj edhe unë që e karakterit saj është i vjen nga nëna e saj, nga gjyqja, dhe ka qenë një grua dhe ajo goxha me karakter të fortë dhe të ekuilibruar. Sfidoj të keqen e përballoj atë. Mbas burgosjes të shoqit ajo me një aktor e shquar, e dashur për skenën, me shumë pasion për artin, u detyrua të punoj rroba qepse dhe ati të bëhet një rroba qepse shëmbullore. Dhe të rikthehet në moshën 60 vjeçare në skenë. Ka një lloj aure rreth qarkut kësaj që e duan të gjithë. Kështu që nuk ka pasur ka ardhur rrjedhshëm edhe ambientimi i saj në botën e re, jo më në skenë. E donin në rroba qepsi, e donin kudo. Isha një nga ata studentët që rinim dhe ndiqnim nga mbrapa provat e Gzimkames. Dhe mbaj mend që ka qenë edhe një dublim në atë kohë me Drita Pelingun dhe Drita me shumë zgjuarësi u tërhoq nga roli. Vizita Damës Plak ishte roli i Edit, ishte rikthimi si Damë Plak, ishte rikthimi i Edit, po jo me hakmarje, por ishte rikthimi pas gjithë atyre viteve dhe pas gjithë atyre peripecive. E mbaj mend në skenë, mbaj mend shumë mirë çiftin Ndrenika dhe Edi Luarasi. Mbaj mend mallin e saj, edhe mbaj mend që shfaqja ka pasur vërtet një sukses jashtëzakonshëm. Sukses sonë më qartë, vetëm qartë.